Pak ditë më parë u zbulua se Unioni dhe Shoqata e Gjyqtarëve kishte dërguar në gjykatën kushtetuese tre ligje dhe që më kryesori ishte Vettingu. Lidhur me këtë çështje, krahas ndërkombëtarëve dhe aktorëve të politikës, ka reaguar edhe koalicioni Drejtësi për të Gjithë. Nëpërmjet një deklarate publike, rreth 20 organizata joqeveritare dhe organizma të tjera kanë përcjellë me shqetësim zhvillimet më të fundit në vend dhe paraqitjen e kësaj kërkese për shfuqizimin e një sër neneve në ligjin për organet e qeverisje së sistemit të drejtësisë, ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, si dhe ligjin për rivlerësimin kalendar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, i njohur si ligji Vettingut. Gjykata kushtetuese u ka lënë afat shoqatave që deri në datën 22 të dërgojnë të gjitha materialet dhe ankesat e tyre, ndërsa më pas do të bëhet shqyrtimi padisë dhe të shihet se çfarë do të vendosë gjykata. Vendimi do të merret pas zgjedhjeve të datës 25 qershor. Ekspertët ndërkombëtar të përfshinë në draftimin e reformës në drejtësi janë të shqetësuar prej padisëre që shoqatat e gjyqtarëve kanë bërë në gjykatën kushtetuese. Kjo ankesë u bë e njohur vetëm disa ditë më parë, ndërsa ishte pranuar nga gjykata kushtetuese në datën 25 maj.